Destinacioni ditës është Varshava. Ju vazhdoni të jeni në bord me Adelinën, me Marselin, me kullën tonë vrojtimit dhe me mua Inën. Po këtu e dini që nuk mungojnë edhe ekspertët për të na treguar të gjitha mënyrat se si mund të arrijmë akoma më thjesht dhe akoma më lehtë të gjitha këto destinacione. Ndaj kemi mikeshën tonë nga zyrat e Vas Tour Operator, Behorta Hajnaj. Mirëmëngjesi e dashur. Mirëmëngjesi. Si jeni? Ne jemi mirë. Tirana është zgjuar sot me shi, ne jemi duke udhëtuar drejt Varshavës së bukur dhe thashë të pyes për të gjitha ofertat dhe paketat që Vas Tour Operator ka përgatitur për Varshavën. Po ju ndiqja me shumë kureshje për përsa e përket Varshavës, i shpjegua të gjitha në detaje shumë mirë. Varshava është një qytet i cili ka muze shumë bukura historike, ka një arkitekturë unike dhe është një vend që realisht ja vlen të vizitohet. Ne kemi menduar një paket dhe jo vetëm për Varshavën, por edhe për Krakov. Okay. Paketa jonë për Krishtlindjen në Poloni, përfshin turin e qytetit të Varshavës edhe të Krakov, gjithashtu. Kemi menduar datat e Krishtlindjeve, duke qenë se është periudha më e bukur dhe është një nga vendet më të festojnë më bukur në Europë Krishtlindje, me ato marketet për festat e Krishtlindjeve, atë ngrohtësinë që t'jep atmosfera me zbukurimet festive që ky vend të ofron. Gjithashtu, dhe për sa i përket pjesës të tureve historike, kulturore, që ne do të zhvillojmë përgjatë këtyre ditëve që do të vizitojmë Varshavën, e bën një paket të kompletuar. Gjithashtu kemi dhe shoqëruesin shqiptar për të gjithë grupin. Dhe kjo bën një paket goza të kompletuar për festat e Krishtlindjeve dhe ju sugjeroj të gjithë atyre që akoma nuk i kanë bërë planet se ku do i festojnë Krishtlindjet e tyre, të shkojnë në Varshavë pasi është një vend unik dhe e festojnë më bukur pjesën e Krishtlindjeve. Prandaj ja vlen për këto ditë festive. Absolutisht. Patjetër. Në datën 22 dhjetor bëjmë nisjen për në Varshavë dhe paketa zgjat 3 netë dhe 4 ditë. Do të them marrim atë esencialen e këtij turi, e kësaj pakete dhe konkuron gjithashtu dhe paketën tjetër që ne kemi të Pragës në këtë periudhë. Në këtë periudhë jo vetëm Pragën, po kemi edhe Dubajin për Krishtlindje, për të cilën dua të flas pak më pas, sepse kemi një festë tjetër të rëndësishme në Dubaj, e cila është 28 ku për të gjithë admiruesit dua ta jap këtë lajm pasi është i konfirmuar që në Burj Khalifa do të shfaqet flamuri shqiptar për festat e nëntorit. Fantastike. Ka destinacionin nëntorit, me sa duket edhe Dubai. Absolutisht, dhe si mund të mos shkojmë ne aty, Behorta, të bëjmë foto dhe video të Burj Khalifa, të lutem. Ne kemi menduar paketën e festave të nëntorit që nisi është në datën 27 nëntor, me ditë qëndrimi, me 5 ditë qëndrimi, ku mund të shijojmë gjithashtu edhe të shikojmë Burj Khalifën kur merr ngjyrë dhe formën e flamurit shqiptare. Fantastike, fantastike. Behorta e dashur, e di që ka shumë oferta, na ke bërë tani të diskutojmë akoma më gjatë me njëri tjetrin nëse do jetë Varshava për Krishtlindje, nëse do jetë një destinacion tjetër, nëse do ikim në Dubaj. Ka shumë alternativa. Moldavia në mes, pa shumë alternativa. A ç'na bët më i Behorta, a ç'na bët? Na vendosët në halt mall. Po s'ka gjë, ne do e zgjidhim. Do e zgjidhim dhe do gjejmë momentin për të gjitha destinacionet. Po, pa tjetër, jeni të mikpritur ju dhe të gjitha ata që janë të interesuar të na vizitojnë dhe të marrin akoma më shumë oferta nga ato që flasim për herë bashkë. Faleminderit shumë, dashur. Të uroj një javë të mbar dhe faleminderit për të gjitha detajet. Ju përshëndes. Mirupafshim, faleminderit. Përshëndetemi kështu me Behortën pasi kemi marrë të gjitha informacionet për paketat që ju presin në Vas Tour Operator dhe më besoni, do e keni edhe ju këtë dilemë sapo të klikoni në vas.pl dhe të shikoni të gjitha ofertat, secilën do të zgjidhni më parë.